Zgjohesh në mëngjes dhe ke lodhje të muskujve, ke dhimbje të artikulacionit temporomandibular apo edhe dhimbje koke. Mund të kesh edhe dhimbje qafe ndonjëherë. Shikon që dhëmbët e tua kanë ndryshuar formë, janë shkurtuar, janë zverdhur dhe qafat e tyre janë gërryer. Kjo do të thotë se ti je një pacient bruksist. Do me thënë që gjatë natës bën një shtrëngim të pavullnetshëm të muskujve dhe të dhëmbëve, dhe forcat eksesive shkaktojnë pikërisht të gjitha këto simptoma. Cilat janë shkaqet? Janë disa, mund të jenë shkaqet psikologjike, gjenetike, apo ndoshta edhe një çrregullim i gjumit siç është apnea. Ndërkohë që këto shkaqe ne nuk mund t'i largojmë, atëherë kemi një zgjidhje më të volitshme për ju. Vendosja e një maskerine prej silikoni apo rezine gjatë kohës që ju flini do të bëjë që forcat eksesive të amortizohen dhe ky proces të bëjë një ulje të ndjeshme të simptomave dhe të problemeve që sjell pas.